Investimi në agroturizëm vlerësohet si një mënyrë për të përmirësuar cilësinë e jetës e sigurisht edhe ekonominë familjare në zonat rurale. Gjatë viteve të fundit ka pasur një shtim të njësive të tilla në Shqipëri e ne do të diskutojmë për performancën e tyre për gjatë vitit 2022, por edhe pritshmëritë për vitin e ardhshëm. Kemi në një lidhje të drejtpërdrejtë me Skype Flori Ukën, sipërmarrësh një herësh edhe ekspert për agroturizmin. Zoti Uka, përshëndetje, kënaqësi të jemi bashkë në këtë lidhje të drejtpërdrejtë. Përshëndetje Dafina, faleminderit shumë për ftesën, është kënaqësi. Ju uroj të gëzuar festat, se jemi në prag festash. Sigurisht, ka një rritje të dukshme në fakt të njësive agroturistike për gjatë viteve të fundit, ne kemi diskutuar edhe për impaktin që japin ato në zonat rurale. Vitit 2022, si po mbyllet sa i përket agroturizmit në Shqipëri? Atëre, në ratë parë, më pëlqeu ajo hyrja që tha që është dhe një stil jetese më i mirë, sepse është me të vërtet të kesh një agroturizëm, ke një stil jetese dhe më të mirë. Rritja është e madhe, por po shtohen shumë, por realisht duhet që ta përcaktojnë janë me të vërtet gjitha agroturizme, apo janë restorante në fshat, sepse ka një diferencë midis të dyjave. Dhe ne si qytetarë në përgjithsi shohim njësoj. Cili është dallimi? Po, e mirë është që të dallohen, sepse dallimi na bën mirë që edhe të strukturohemi në të ardhmen, të gjitha ata që po hapen, të hapen me parimet e agroturizmit dhe jo me parimet e restorantit në fshat. Sepse restoranti në fshat është shumë mirë, nuk kemi gjë kundra, domethënë, por thjesht je një restorant në fshat. Po të shohim për kufizimin e agroturizmit, çfarë është agroturizmi? Agroturizmi është një fermë bujqësore ose blektorale, e cila bën një vlerë të shtuar në fermën e vetë për të thritur konsumatorin në fermë, sepse ai nuk e çon dot produktin në treg për shkak të konkurrencës pa drejtë dhe shumë faktorë të ndryshëm. Domethënë, duhet ketë një eksperiencë fermeri ose blektori përpara se të bëhet qendër agroturizmi. Kjo është shumë e rëndësishme. Dua të përmend atë që sapo tha dhe në fillim që me të vërtet, agroturizmi Shqipëri është një zhvillim me një shpejtësi maramëndëse, ku janë hapur shumë dhe ka një impakt shumë të mirë ekonomik, është një realitet ekonomik shumë i fortë në Shqipëri, duhet ta pranojmë, dhe ne jemi të lidhur direkte me fshatarin, ne ja blejmë produktin fshatarit direkte, ne çdo ditë furnizohemi nga ata, ose më mirë duhet furnizohemi nga ata, sepse kjo është dhe brenda filozofisë agroturizmit, dhe vetëm se zhvillimi, duke qenë se si thash po ecim një shpejtësi tepër të madhe, shpejtësia e madhe të hadhe kokën, kur i thojnë, që duhet jemi pak të kujdesshëm. Po, zoti Uka, ju përmendët për kufizimin ligjor, se çfarë është njësi agroturistike, po ku është problemi nëse shohim situatën në teren, tek mënyra se si prezantohen këto restorantet në fshat, apo nga ana tjetër arrin edhe të regjistrohen si njësi agroturistike, edhe pse nuk janë një fermë, edhe nuk plotësojnë kushtet e tjera që ju i përmendët më herët? Shive, për kufizimin që unë thash, i përshtatet ligjit të Italisë. Ne sigurisht që duhet i përshtatim atij përkufizimi, por duhet i përshtatim edhe realitetit ton. Nëse ne nuk kemi një fermë të madhe, ne na bën agroturizëm edhe bashkëpunimi me fshatarët. Në rrjetëzimi e quajnë në gjuhën profesionale. Pra në Shqipëri nuk ka kufizime, nuk ka standarde të përcaktuara se çfarë bën një njësi agroturistike. Shive, ka standarde, por sektori ka ecur shumë shpejt se ligji që është në parlament. Dhe ashtu ndodh në gjithë botën. Në fillim rritet sektori, pastaj bëhet ligji. Dhe duhet të them që edhe sektori është në fillesat e veta, edhe ligji është në fillesat e veta dhe ka një mospërputhje akoma të këtyre të dyjave që do krijojnë ngërçje në vazhdim, po un kam besimin që do zgjidhen sigurisht sepse mendoj që ky është sektori që edhe shteti duhet ta ndihmojë, edhe ne si përmarrës duhet ta shohim diçka që ta jo ta shfrytëzojmë, por të jetojmë atë. Domthonë nuk duhet parë vetëm aspekti ekonomik. E qartë, me gjithë problematikat, apo shkon drejt konsolidimit ky sektor tashmë? Jemi akoma shumë herët. Mund të them që është futur pak ajo fryma, nëse do thoja se unë vetë shqiptar jam, po e shqiptarit më thonë sa që e ka bërë ky, po e bëj dhe unë. Dhe kjo nuk është goxha fryme mirë. Jam dakord për gjithë ata që janë hapur, por dua që ata që janë hapur të bëjë një kualifikim ose të paguajë një të kualifikuar që mund t'ja ndjeki biznesin e agroturizmit, sepse
është biznes i cili, nëse ti nuk e agroturizëm, është ajo që përmendëm në fillim që çfarë problemi do ketë. Problemi do jetë shumë i thjeshtë që kur të vinë turistët, do vinë për një agroturizëm ose më mirë, experience agroturistike dhe do përfundojnë të hajnë një vakt dhe të ikin pa asnjë lloj eksperiencë tjetër. Tamam, thjesht përfundojnë në restorant dhe kjo është dëm i Shqipërisë, nuk është i biznesit që e ka bërë këtë dëm. E kuptuar, sa njësi agroturistike për llogaritën sot në Shqipëri? Dhe nga ana tjetër, sa janë në aktivitet, sa operojnë si të tilla, duke qenë se ju keni drejtuar edhe shoqatën dhe mund të keni informacion edhe për ato që sot janë akoma informale, të pa deklaruara? Atëherë, përsa i përket të regjistruara në shtet, me legjislacionin e shtetit duhet të jenë 20 pak kapur 30, që mos gaboj. Që priten të regjistrohen janë shumë, por që po të jem unë realist apo opinionin tim, domthonë pa doreza, për mua më shumë se peca agroturizme nuk ka Shqipëria. E kuptueshme. Ndërkohë ato që janë ende të paregjistruara po bëjnë konkurrencë të pandershme, po i dëmtojnë ato që janë të regjistruar prej vitesh? Shive, konkurenca pandershme është absolute, se është për çdo produkt, për çdo tregë, gjithmonë ndodh. Apo janë regjistruar si njësi të tjera, pra nuk është se i shmangen detyrimeve? Jo, i shmangen shumë detyrimeve, po kjo është çështje që nuk mund të flas unë me ekonomi, sepse nuk është se i njoh shumë, po që ka shumë që i shmangen, po nuk ka të bëjë ajo shumë sa ka të bëjë keq informimi i konsumatorit, sepse konsumatori vjen të ketë një eksperiencë në fshat, dhe në fund, si që ta është përfundon në një thjesht një restorant në fshat. Puna është që njësit agroturistike duhet të ndjekin një drejtim dhe një disiplin që të shërbej një eksperiencë, jo thjesht një drek. Dhe njëzit, përgjithësi, si që ta që është konkurenca e pa drejtë. Kjo konkurencë është sepse është bërë trend tani, shumë janë hapur shumë dhe normalisht njerëzit do shkojnë të provojnë, sepse nuk mund të shkojnë gjithmonë te UKA Farm ose te një tjetër. Gjithmonë duan të provojnë. Ne po e vëmë re shumë me klientët tanë që na thonë shpesh që ishim atje, po nuk shkojmë më, do kthehemi, domethënë që na rikthehen, duke parë që janë akoma në fillesat e veta, janë akoma në moment për të strukturuar dhe domethënë për ne konkurenca na ka bërë një ulje ekonomisë, do më thënë, është normale dhe ka qenë e prisme nga na jonë, por në vazhdim, për mendimin tim, kjo sektor e shofë që do jetë shumë selektiv, që shumë nuk do arrita përbalojnë dot, sepse është një sektor që do dje, do eksperiencë, nuk bëhet dot nga çdo person që do të hapi, sepse e ka pasion. Kjo duhet jetë dhe profesion, do më thënë, të jeshtë të menagjosh një agroturizm, e kam thënë shumë shpesh dhe në komedia. Pra gradualisht do tjetë vetë tregu që ta regulloj situatën, konsumatorët shqiptar. Po, sigurisht. Po, ndërkohë, nëse diskutojmë... Se kam thënë shumë shpesh që duhet jesh ekspert për metër katror. Nuk mund t'jesh thjesht ekonomist ose llogaritar ose biznesmen. Duhet dish nga pula, duhet dish nga perimet, duhet dish nga vera, duhet dish nga ushqimi, nga restoracioni, nga kulinaria, nga historia që të mbash një agroturizëm hapur. Nuk është shumë e thjeshtë. Sigurisht, ne diskutojmë që agroturizmi ka një kontribut mjaft të rëndësishëm për zhvillimin e zonave rurale. Në vlerësimin tuaj, sa është bërë në drejtim të lidhjes së njësive agroturistike apo edhe atyre që pretendojnë se janë të tilla edhe prodhuesve lokal të zonave ku operojnë? Jemi akoma shumë herë. Do më bëhemi, po mundohemi, edhe ne vetë, do më nuk mund t'ja vetë fajnë asë shtetit, asë sipërmarrësit, asë fshatarit, po janë disa faktorë që akoma janë në para përgatitje për të bërë së bashku dhe të kryojnë situash që lizat ndryshme të funksionojnë me njëra tjetën si një organizëm i vetëm. Jemi akoma në fillesat e këti bashkëpunimi. Qëfar duhet për të arritur një nivel të tjilë? Qëfar duhet bërë? Po në radhë parë është informaliteti që ne operojmë, sepse ne i blejmë gjërat pa faturë. Është një problem shumë i madh që unë ka përmend shumë herë, që është autofatura, që ne si sipërmarrës ne duhet të paguajmë edhe TVSH-n e fshatarit, edhe TVSH-n ton, nuk na njihet produkti që ne prodhojmë sepse na njihet prapë me 6%. Janë ligje që edhe kanë ndryshuar që mos gaboj, po gjithsesi, domethënë është problematike madhe. Dhe momenti që ti i blem pa faturë, detyrimisht ti në biznesin tënd bëhesh, si thua, manipulator, nëse mund ta përdorësh si term, që ti duhet rregullosh atë faturat, gabimet e fshatarit që shteti nuk i ka parë akoma, për të dalë në rregull vetë si biznes. Po në fund fare gjobën më të madhe e merr biznesi, sepse është dhe stres që të merresh me këto gjëra, ti je rregullator dhe
Do akoma ko, do akoma ko. Për tek saj, janë të prirur tashmë në zonat rurale, banorët, fermerët, që të prodhojnë për këto njësi agroturistike? Lidin po, kontrata, po. Pra nuk shkojnë të gjejnë tregjet e tjera, për shfrytëzojnë si mundësi? E, kontrata është pak, po të lidhësh kontratë fshatarit tonë të hikët, nuk vjen më fare, nuk bashkëpunon më. Kontratat në, po më thoni të, që kështu operojnë të gjitha njësit agroturistike? Urdo, kështu në këtë mënyrë operojnë të gjitha njësit agroturistike sot në vend? Jo, nuk mund të flas për tjera. Të paktën nga ana ime, sepse ne kemi bashkëpunim me për rreth 150 familje që marrim kryesisht rrush, por çdo familje ka mbaçet e vet dhe na furnizojnë qoftë me prodhime blektoriale, qoftë perime e tjera. Në përgjithësi kontrata është i jep dorën, bëhet, domthonë. Edhe mund të them që motivohen deri diku, por ka dhe diçka, duhet ta pranojmë dhe këtë, sepse nuk mund të jemi që ne jemi më të mirët, absolutisht nuk mund ta bëjmë që ne shqiptarët ne, se ka gjithmonë dhe hapësira abuzimesh nga vetë fshatarët që kur ti merr një sasi të madhe, ka edhe ato abuzimet e veta që jo një cilësi ta sjellin të mirë, cilësia nuk është një lloj gjithmonë, domthonë ka hapësira për të zhvilluar, qoftë bujqësia, qoftë familjare që na furnizon dhe shumë, domthonë duhen ca standarde, sepse standardet i duhen agroturizmit, sepse agroturizmi shqiptar nesër pas nesër, vitin tjetër, mund të presi edhe 7 milion turist në vit. Dhe këto 7 milion turist nuk janë turist që, nuk janë shqiptar që janë mësuar me dietën tonë dhe me ushimin tonë. Janë turist që kërkojnë standarde, sepse jenë majt malit, mes fshatit dhe nuk mund të japësh një produkt pa kontroluar. Dhe ky kontroll është i domosdoshëm për mendimin tim, qoftë prodhimet e vendit, qoftë edhe nga vetë agroturizmet që jo të gjithë i respektojnë standardet. E kuptueshme, sa kohë ne kemi problematika në lidhje me gjurmimin e produkteve, sigurisht këto do të reflektohet edhe tek mënyra se si u operoni. Specifikisht, nëse ndalemi tek shtrëntimi të çmimeve, sigurisht gjatë vitit fundit ka pasur një rritje të ndjeshme të produkteve ushqimore, kjo është reflektuar edhe në zbrazën në një farë mënyre, varfërimin e kuletave të shqiptarve. Po si ka ndikuar tek njësit agroturistike frekuentimi? Është shoqëruar me një rënje për këtë arsye, sepse besoj dhe ju i keni rritur çmimet tashmë. Sigurisht që po. Shive, ka shumë faktorë që është shoqëruar rënja. Kjo çmimeve ka qenë goxha e madhe, domthonë nuk është se ka rënë vetëm puna, por realisht është ulur dhe fitimi, goxha. Domthonë të paktën në biznesin ton, unë kam vënë re që një 35% rënje ka qenë ekonomike, flas. Kurse puna, mund të them që ka rënë dhe puna, pak. Turizmi nuk ka qenë ai që duhet të ishte. Mund ta drejtojmë gishtin nga bota, konsiderohet si viti më i suksesshëm në fakt. Zoti Uka 2022-shi në 11 muaj janë përpunuar të dhënat, 12 milion shtetas kanë hyrë në Shqipëri, rreth 7.5 milion për llogariten si turist. Pra ky është viti më i mirë historik sa i përket turizmit. Por me sa duket nuk ka dhënë një reflektim pozitiv tek njësia që u drejtoni, por edhe kolegët e tjerë që operojnë në këtë sektor. Shive, te ne ka qenë 30% më pak turizmi. Por mund ta justifikojmë me këtë që në përgjithësi, do më po të marrim rastin, thash, mund ta drejtojmë gishtin dhe nga bota. Po të marrim rastin e luftës së Ukrainës dhe Covidit, në përgjithësi agroturizmi, të paktën te agroturizmi ynë, ka qenë moshë tretë, që më 60 plus që vinin, të cilin rezervonin 3-4 muaj para. Dhe 3-4 muaj para, që është ka qenë shkurti marsi i 2022-shit, nuk ka pas garanci për botën si do ishte hapur apo mbyllur dhe ndoshta kjo ka qenë një shtres, një fetë e mirë e konsumatorit e turizmit që te ne nuk ka ardhur. Te ne ka qenë 30% më pak turizmi, turistët, që të jemi realistë. Pastaj për statistikat në vend nuk e di, nuk jam marrë në njerë me atë punë. Gjithmonë çështje e diskutueshme kjo, ne po diskutojmë se si ka ndikuar, si ka impaktuar drejt për drejt tek njësitë agroturistike. Si e parashikoni vitin 2023? Jetojmë një kohë që nuk parashikojmë se do të sot e një muaj. Është shumë e vështirë të parashikoj, shpresoj shumë që nëse analizojmë, zoti Uka, vetëm faktorët e brendshëm, pra të mos diskutojmë faktorët e jashtëm, se sa do të jenë pasojat edhe efektet e luftës rusisë në Ukrainë. Kemi një problem shumë të madh që janë problemi punëtorëve, që nuk e di se si mund të rikuperojnë, shpresoj që të kthehen nga emigrimi, domethënë të rinj, që t'i japin një dorë sepse ka hikur zemra e Shqipërisë, domethënë.
sepse pa punëtorë është e vështirë që të shërbesh. Ne jemi sektor shërbimi dhe duhet të jemi sa më mirë me shërbimin, sepse është një hallk shumë e fortë e sektorit tonë, agroturizmit, shërbimit. Kështu që nëse do ketë një frym që do vi, që do na japi një dorë, po themi, biznesin tonë që ne të kemi mundësi të kemi të shërbejmë, domethënë, sigurisht që pres rritja, dhe nëse do ketë probleme qoftë faktor të jashtëm, është një thirrje në fakt që është drejtuar edhe në nivel nga ana e drejtuesve të qeverisë për të rinjtë shqiptar, edhe ata që janë larguar, por edhe këta që kemi në Shqipëri, të kthejnë vëmendjen nga investimet, veçanërisht në zonat rurale, buqësia, agroturizmi si një mundësi për të punësuar nga ana tjetër edhe për të përfituar ata vetë. Po për investitorët e huaj, e shihni ju agroturizmin si një sektor potencial? Investitorët e huaj nuk vinë me këto rregulla që kemi. Jemi akoma mbrapa për të ofruar standard njëri që është rritur me standarde, nuk ja sugjeroj fare. Ky është sektor që duhet ta menaxhojmë ne. Madje duhet edhe mos lejm të huaj sepse është një resurs shumë i madh që Shqipëria ka që duhet të jemi vetë ne që t'i shtojmë vlerën vendit tonë. Jo të vinë të huaj sepse duhet mbaroj ky trendi që vinë të huaj na thonë sa e bukur është Shqipëria. Duhet ta kuptojmë ne në radhë parë se sa e bukur është Shqipëria dhe duhet të japim vlerë këtyre vlerave që kemi. Nuk jam dakord me tuaj që vinë, tuajt nuk vinë me këtë, domthonë me këtë informalitet që është në bujqësi, është e sigurt. Faleminderit që ishit me mua në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Nuk di nëse keni diçka tjetër për të shtuar. Ndoshta edhe si një kërkesë, sugjerim në drejtim të autoriteteve. Shive, autoriteteve do i thoja vetëm diçka, nëse shihni një të ri që thotë që do punojmë në bujqësi, shtrëngojeni fort dhe financojeni. Kaq. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit dhe ju për ftesën dhe ju uroj më të mirat dhe gëzuar festat. Gëzuar. Faleminderit.